Burrin e kam burg. E bana tha këtë gabim. Se e kanë fut në kurth, e kanë bë këtë punë. Ishalla ban zoti mrekulli. Unë do t'i thosha, nëse e don jetën, t'i jep atë lek. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme në live-in tim, unë do të sjell historinë e një nëne, ajo është e re në moshë, është shkodrane dhe quhet Mirsada Suli. e cila sot do denoncojë shokun e ngushtë të bashkëshortit, pasi ky i fundit e ka futur në kurth bashkëshortin e saj dhe ai ka përfunduar pas hekurave. Por çfarë ka ndodhur me bashkëshortin e Mirsada Sulit, me Shpëtimin, i cili prej dy viteve ndodhet në burg, do të jetë vetë ajo që do na i rrëfejë, kështu që hap dritaren dhe e ftoj. Mirsada, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje Odeta. Si jeni, mirë? Mirë, faleminderit. Unë mirë jam me thënë të drejtën, por më erdhi keq kur lexova mesazhin tuaj. Është shumë na e kam hall, burrin e kam burg, më kanë dënu 4 vjet. Edhe më kanë fut në burg kot, pa faj. Por çfarë ka ndodhur? Sepse gjithë problemi juaj është që bashkëshorti juaj është dënuar dhe ndodhet në burg dhe ju pretendoni që ai është i pafajshëm. Po. Po. Çfarë ka ndodhur? Nuk mund ta them se për çfarë arsye, se është një problem, nuk mund ta them. Është e drejta juaj, po. Edhe ikme domethënë në Velipojë për me gjetë gabin, nuk e gjetme, edhe dok në shpi, edhe dhamë për ditë tjetër. Erdhëm domethënë në shtëpi, këto nga buka dhe morën telefon. Të lutem, Mirsada, që ta kuptojmë qartë historinë dhe denoncimin që ti po bën këtu në live me Odetën, më lejon të të bëj pyetje? Po. Para sa kohësh është dënuar burri juaj? Domethënë sa kohë ka që ndodhet në burg? Dy vjet. Ka dy vite që është në burg. Po. Si quhet bashkëshorti juaj? Shpëtim Sula. Shpëti, Shpëtim Sula. Dhe më tregove që është dënuar me 4 vite burg. Po, po. Por çfarë ndodhi atë ditë kur policia erdhi dhe e arrestoi? Ai nuk ka qenë në shtëpi, Se e morën telefon dhe iku, i thom ku po shkon? Erdha tha erdha, iku dhe që atë ditë nuk erdh në shpi. Ah, kur atë. Edhe te si dikush tjetër i kishte dhënë një gjë në dorë edhe i kishte thënë çoje në Vadejs. Atje e ka kap policia, po unë nuk kam ditë gjë. Se unë kam qenë në shpi. Edhe në dorë e tash po më bën telefon, ko ko thot policia. Edhe të kërkoj sot isha me i çu. Unë nuk më përgjigj, u përgjigj nana. Edhe vazhdo me thënë drejt, vazhdo që të çoj se nuk jam mësu kurrë asnjëherë m'u nda. A din nuk jena nda kurrë. Gjithkund bashkë. Edhe merr avokatin telefon darke, e thotë me kap, thot, Shpëtimin thot me Pak a shumë u kuptua Mirsada, e qartë, ti nuk do të përmendësh fjalën, emrin me ça e kanë kapur, por ajo u kuptua. Ai ka pasur diçka në dorë të jashtëligjshme që policia e ka ndaluar. Po, në dhe se kanë kap. Po. Se e ka çu, a mund ta them emrin e atij personit? Po nëse ti dëshiron patjetër, mund ta bësh këtë denoncim. Ismet Krasniqi, ai e ka bo këtë punë. Por çfarë lidhje kishte burri juaj me këtë zotëri? Që ti mendon se e ka futur në kurth që ai të të, të arrestohet nga policia. Ka pas shok po, ai ka thirrë në telefon. Edhe ja ka dhënë. E ka thënë më çu në Vadejs, se atje i ka policia. Por bashkëshorti juaj ka qenë në dijeni se çfarë ka patur brenda asaj pakoje? Po, po, se e ka pas brez. Po kjo është e jashtëligjshme dhe në të tilla situata policia sigurisht do të ndalojë kur ti e di që po shkel ligjin. Por merr një pako që brenda përmban diçka që nuk është e lejushme në vendin tonë dhe po e çon nga një qytet në një qytet, quhet trafik. Po ky s'ka ditë gjë. Ja ka dhënë ai. Prandaj të pyeta, bashkëshorti juaj, Shpëtimi, e ka ditur çfarë ka patur brenda në pako? Nuk ka pako, nuk ka qenë pako. Ka qenë, nuk mund ta them. Por e quaj unë pako, se ka qenë e mbështjellë një gjë e vogël e, e asaj lënde narkotike, e vogël pasigurisht, por e ka ditur bashkëshorti juaj çfarë ka patur aty brenda? Po. E ka ditur. Se e ka dhënë, e ka shku në shtëpi, e ka dhënë edhe ai e ka ditë se ka çka ka pas. E dashur Mirsada, unë e kuptoj që ti je e mërzitur. Se ka i kanë dy vetë, ka i kanë dy vetë. Ai është shmang ja ka lënë këtij, burrit tëm. Ai ka ik. Edhe ja ka lënë dorë burrit tëm. Ai. E dashur Mirsada, unë e kuptoj që ti je shqetësuar, burrin e ke në burg, të është dënuar me 4 vite burg, por çfarë kërkon? Sepse ai e ka ditur që po bën një punë të jashtëligjshme dhe nëse do kapej nga policia do dënohej. E ka ditur këtë gjë. Ai ka ditur, po ja ka dhënë ai personi, se kanë qenë bashkë, se mu më tha avokati, kanë qenë tha vetë i dyti tha. Por ti tha nuk i tha as prova as fakte, pasi i thashën a e keni kap thash atë personin. Jo tha atë punë tha e kena lanë tha. Po burri im është i pafajshëm, ai s'ka faj. Se e kanë futur në kurth, e kanë bërë këtë punë. Po mirë, burri juaj nuk është fëmijë, është një i rritur në moshë madhore, e ka bërë atë gjë me dëshirë, nuk e ka imponuar dikush që merre ti këtë pako dhe çoje atje. Ai ka qenë në dijeni, çfarë ka patur brenda aty, ku do ta çonte, kë person do takonte dhe ky quhet trafik, trafik i lëndëve narkotike. Nuk ka ditë gjë se kush ka qenë. S'e ka ditë burri jem, e ka çu ai me makinë. Por pse e pranoi burri juaj ta bënte këtë gjë? Nuk e di, as vetë nuk e di, se ai nuk ka marrë kurrë me këta gjona. Asnjëherë. I thashën se kush e ka bë, më tregoi, më tha Ismet Krasniqi tha më ka bë. Unë e takova atë personin, po. isha tu blej, për me shku në burg te burri. Edhe e takova, unë i thashë, nëse e bën, thash këtë punë. Ja, nga vazhdoj kënë duke nga tro fjalë, ja, ne po, si ja, ne po këtej. Mu më thash, më duhen, thash, po, që me nxjerr, O 7000 tha 10000 o 10000 euro i thash ça ke tha ti tha o nesër o mbasnesër sa vij tha unë tha të takoj tha ai iku nuk u duk ma se ai ka frikë ka frikacak me më dal para ma muaj por ai ai nuk do ta ketë jetën e gjatë. E dashur Mirsada, kur ti ke shkuar në burg dhe e ke takuar bashkëshortin, çfarë të ka thënë vetë burri jot, Shpëtimi? Ma kanë ba tha më kanë fut në kurth tha. Tha s'e kam prit tha s'e kam menu tha se ka pas shok si vlla. E qartë, e qartë, por le ta kesh si vlla. Fakti, Mirsada, duhet të kuptojmë diçka që të të sqaroj dhe ta kuptosh, se ndoshta nuk e ke kuptuar. Në momentin që burri juaj e ka ditur çfarë ka patur aty brenda, e ka pranuar ta bëjë atë punë, sigurisht ai do dënohet, se ka bërë një punë të jashtëligjshme, pavarësisht se kanë qenë dhe persona të tjerë dhe ti ke të drejtë që policia duhet të hetojë dhe të zbulojë gjithë trafikun e drogës, por aman burri juaj ka gabuar dhe është dënuar për këtë gjë. Po po, ka ka bashkëpunu dhe tjetër, jo vetëm burri jem. Ai Ta dosh mund e nuk ai, po mu më tha avokati, që unë do ta gjej dhe do të bëj kështu i dhash edhe milion e gjys, unë s'kam pas, se unë s'kam ala, po më kanë ndihmu njerëzit. Një milion e gjys ka marrë avokati, Po patjetër, edhe nuk se bën gjë. Avokati punon me para, sigurisht, se nuk punon për bamirësi. E ka marrë përsipër çështjen, do ta paguash, kjo është e qartë. E kuptoj dhe gjendjen tënde, gjendjen tënde ekonomike që s'mund të kesh para dhe e ke të vështirë, por që ti pretendon dhe beson që avokati do e nxjerrë nga burgu. Më tha, do ta djali tha, rreth shtëpie. Ai nuk bën gjë, se s'ka folë hiç kur ka qenë gjyq. Por gjykata e dënoi me katër vite burg. Po. Dhe ai ka kryer dy vite burg, ka dhe dy vite të tjera burg. Po. Ju e keni apeluar shkallën e parë, vendimin e parë që u dënua me katër vite? E keni apeluar si vendim? Jo, po i kena thënë, po nuk e kanë ulë, nuk e nuk nuk e folën. Ta gjë rrallë se ke punë që ka bëj. Por çfarë kërkon nga mua? Domethënë, në të tilla situata, si mund të ndihmoj unë një person që ka shkelur ligjin? Po. Po do të denoncoj për atë person që e ka bë, Kismet Krasniqi, ai e ka bë. Pra, ti kërkon që nëpërmjet këtij live-i të deklarosh emra të cilët kanë implikuar burrin tënd në këtë rrugë. Po, atë du. Me me denoncu dhe atë me fut dhe atë në burg. Po, a ke denoncuar në polici në radhë të parë? I kam thënë avokatit, më ka thënë, jo më ka thënë, e kena lënë atë punë. Por ti mund të shkosh në polici, besoj që burri juaj kur është pyetur, ka deklaruar se ku, ku e kam siguruar atë pako, kush ja ka dhënë. I ka thënë emrat burri juaj? Po, ja ka thënë, ja ka thënë. Dhe nuk është marrë asnjë masë ndaj atyre personave? Jo, jo. E dashur Mirsada, ju e keni takuar vetë këtë person që po e denonconi këtu. Po, po. Ai është po nga zona juaj? Si? Ai është nga Shkodra, po nga zona juaj? Po, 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 po. Dhe çfarë ju ka deklaruar? Mund të ma thuash kur e ke takuar? Po, po. Më tha, si, je mirë, mirë, i thash, s'jam, jam thash shumë keq. Që mu thash më bën thash që ka qosh, tha, thash o ti. Që ke tha ti tha. I tha unë tha nesër mas nesër tha, Edhe flasim sa ti bi tha unë tha. Qysh atë ditë e sot ai nuk u duk më. E dashur Mirsada, ti i ke kërkuar para atij, për çfarë e ke kërkuar ato para? Për me nxjerr nga burgu. Sepse ai burri juaj ka shkelur ligjin dhe është dënuar. Ndërkohë ti duhet të denoncosh që ai person që Ka marrë më qafë dhe persona të tjerë dhe janë futur në burg, duhet denoncuar të jetë dhe ai në burg se është pjesë e këtij trafiku. Por aman, një personi që merret me trafik droge, ti i kërkon para për të shpëtuar burrin nga burgu, edhe kjo s'ka logjikë. Po ai më tha, më tha vetë që unë tha e kam bë. Më tha vetë, unë tha e kam bë. Po i kam çu cigare kështu, më kaq thash unë do thash i kaq thash ti bën thash ça dush. Ai iku e nuk u duk më. Dhe ti s'ke mundur dot ta takosh më. Ke dy vite besoj që nuk e takon më. Ja, ja. Po bashkëshorti juaj Shpëtimi, sa vjeç është? Ai është 38. 38 vjeç. Ndërkohë, në çfarë burgu po e kryen dënimin? Në Reç. Në Reç. Këto dy, po. këto dy vite, shkon e viziton çdo javë? Çdo muaj. Është e vështirë për ty? Shumë, shumë. Sa fëmijë keni bashkë? Një vajzë, një vajzë. Sa vjeç është vajza? 12 vjeçe. Por ajo e përjeton largimin e babait? Ajo e përjeton. Ajo i thot kur thot kur thot të del babi thot. Po di mi mami tha vet. Nuk e di se kur del, po me thot unë thot e du babi në shpi. Nuk kam ça të bëj me mami, thot edhe ajo e përjeton keq edhe ajo mushet me qajt ajo që e takon. Edhe unë po ashtu. Ti aktualisht je zhvendosur ke vajtur te prindrit, po jeton me vajzën? Unë te prindrit jetoj, kam një dhomë që ma kanë dhënë prindrit edhe me kam vetëm nanën, baba më ka vdek, kam vetëm nanën. Por, edhe vajzën që jeton me ta. Por Shpëtimi çfarë thotë kur e takon? Se dhe ai e vuan sigurisht, se më the që ka qenë një person që nuk është marrë me këto punë të pista, por jo, fati i tij i keq që Asnjëherë është mirë gjithmonë. Kurrëherë nuk ka bërë debate me kënd, me mua jo. Kam kalu mirë shumë me ta. E dashur Mirsada, burri juaj e ka pranuar në gjykatë që ka qenë i vetëdijshëm për atë që ka bërë, e ka pranuar? Jo, jo. E ka mohuar. Ka qenë ai tjetri që ja ka bë, se s'e ka bë me dëshirë të vet ky. E qartë, por Ja ka bë me ja ka bë me detyrim. Si me detyrim? Tani këtë më shpjegoj, si e ka kërcënuar? Po i ka thënë bëni këtë punë, se përndryshe i ka thënë dalin probleme tjera. Po mirë, burri juaj pse ishte lidhur me këtë shoqëri të keqe? Po nuk e kam ditë, ka thënë hajt se a shoku mirë, si bë, e kështu. Se më thanë, unë nuk e kam njohë. Shokun e tij, se nuk marrë me shokë ja din. Po veç ky po, këtë personin po. E dashur Mirsada. Ju jeni e rritur, unë jam e rritur, burri juaj është i rritur, 38 vjeç. Unë besoj që nga një shok dhe nga një shoqe nuk mund të mashtrohesh. Arrin ta kuptosh nëse të do të mirën apo të keqen, apo do të shfrytëzojë. Le ta pranojmë që burri juaj për hir të parave e ka pranuar ta bëjë si punë dhe më pas është ndaluar nga policia dhe sot vuan dënimin në burg, sepse Ai me zor nuk e ka detyruar shko bëje këtë punë. Burri juaj është futur në atë rrugë dhe ka ngelur aty. Po s'ka dit gjo. Burri im nuk ka dit gjo, veç se e ka marrë në telefon edhe e ka bo këtë punë. Ai nuk ka dit. Se ju më thatë pak më parë që burri e ka ditur çfarë ka patur brenda. Po e ka dit çka ka pas me, po kur a ken në shpi që fol në telefon ai nuk e ka dit. Po pra, po tani Mirsada, tani të lutem që të më kuptosh. Nëse mua më merr shoqja në telefon, po bëj krahasimin më banal që të më kuptosh, nëse mua më merr shoqja në telefon, hajde të takoj, dhe unë shkoj ta takoj dhe ajo mua më jep një pako dhe më thotë shko çoje atje, unë nëse dua e bëj, nëse dua nuk e bëj, nuk përzihem. Tani burri nëse nuk e ka ditur, s'i ka thënë gjë në telefon, po kur ka vajtur e ka takuar dhe ai i ka thënë bëje këtë punë se do të jap kaq para, burri juaj mos ta pranonte. Le të flasim tani edhe siç është realiteti. Se... Ai kanë bashkë, nuk ka kanë vetëm ky. Po pse kanë dy vetë. Po pse pra... dy vetë kanë. Po pse pranoi burri juaj të shkonte në atë udhëtim ku brenda asaj makine ka pasur Lëndë narkotike, pse ka pse ka pranuar burri juaj ta bëjë atë udhëtim? Nuk e di, as vetë nuk e di se si e mashtru, se ai kollaj nuk mashtrohet. Nuk e di se si, tha dhe ai, nuk e di se si m'u rrejt menja, tha, se s'e kam bërë asnjëherë këtë punë. E qartë, gaboi, prandaj po të them, e mendoi shkurt, i duheshin para, zgjodhi atë rrugë të shkurtër, por që ajo është fatale. Në të tilla situata e pranoi e bëri atë gjë për hir të parave. Tani ne jetojmë në Shqipëri dhe shikojmë dhe dëgjojmë shumë njerëz merren me punë të jashtëligjshme për të fituar para. Unë e kuptoj këtë gjë, arrij ta kuptoj këtë gjë. Ai e bëri për hir të parave, por u kap nga policia dhe sot është në burg dhe do vuajë dënimin 4 vite, është dënuar me 4 vite heqje lirie. Po. Dhe dy vite i ka bërë dhe nuk ke çfarë të bësh, do presësh sa të kryejë dënimin, që të dali nga burgu. Me ta thënë drejtën, është shumë e vështirë, shumë e rëndë për mu. Të besoj. Se unë, unë atë kam prit, me pru bukën në shpi, dhe me më me hangër, durt e tija kam prit. Të besoj për këtë pjesë. Që është e vështirë, absolutisht. Mbi të gjitha ai është burri juaj, është babai i vajzës tënde, çfarëdo që ai të ketë bërë, ai është njeriu më i rëndësishëm për ty. Po, po. E dashur Mirsada. Po. Shpëtimi e ka kuptuar gabimin që ka bërë. Po, edhe a penu shumë. Ai e ka kuptuar gabimin sepse 4 vite heqje lirie, 4 vite larg gocës, 4 vite larg gruas, nuk është e lehtë. Jo, shumë e rëndë. As për atë, as për ty. As për vajzën. Por unë të këshilloj që kur po. vajza të të pyesi për babain, e ka takuar në burg vajza, e ke marrë vajzën në burg? Po, sa herë që kam shkuar kam marrë. Pra, ajo e di që babai ndodhet në burg? Po. E di arsyen pse ndodhet në burg? Jo, nuk e di, ne, se nuk e kupton e la, din, e thotë kur po del. Të ka pyetur pse babi ndodhet pas hekurave? Jo, jo. Mirë, unë të këshilloj që nëse ajo të pyet, mundohu të gjesh gjuhën për t'ia komunikuar, për t'i thënë që ai pas dy viteve shumë shpejt do dali dhe do jetë pranë nesh, sepse Ajo nuk nuk thotë pse ke ka hyrë në burg e kështu, po thotë kur po del thotë prej burgut, se s'e kupton, e din është hala e vogël edhe Nuk e kupton fort mirë. Por do t'ia sqarosh këtë pjesë, që babit i ka ngelur edhe dy vite të qëndrojë aty dhe më pas do dali dhe do jetë pranë nesh. Shpjegoja këtë pjesë, nëse ajo të pyet kur do dali babi. Vazhdon e qan, e din, edhe kur qan ajo, edhe vazhdon, edhe unë më thoj vazhdon të qaj. E kuptoj, por duke. Vazhdon e kam të dobët, nuk nuk e shoh. Të kuptoj e dashur. Nuk mund të jetoj pa vajzë. E dashur unë të kuptoj, por duke i dhënë shpresa vajzës që babi do dali nesër, do dali pasnesër, do vijë shumë shpejt, ajo më shumë e vuan këtë gjë. Kur ti ia tregon një të vërtetë, të gjesh gjuhën e komunikimit që ajo ta kuptojë se është 12 vjeç, edhe e vogël nuk është shumë, ë ajo ta kuptojë që pas dy viteve babai do kthehet në shtëpi, do jetë më e qetë dhe do presi kohën derisa babai të vijë, por duke e gënjyer vajzën, se ky është gabimi i prindërve që mendojnë sikur i bëjnë mirë fëmijës, kur e gënjejnë dhe e mashtrojnë, por në të vërtetë ne i dëmtojmë fëmijët. Më mirë thuaj të vërtetën që babi pas dy viteve do kthehet në shtëpi, ne çdo muaj do vemi ta takojmë, ta vizitojmë, të çmallemi me babin, por pas dy viteve ai do jetë me ne në shtëpi dhe ajo do jetë më e qetë. Do e kuptojë më mirë dhe do presi ato dy vite. I them kështu, i them, po e thotë ishalla dhe do të sa më shpejt thotë. Se i rreth menjën se ajo fëmijë, do nuk është domethënë domethënë e pjekun. E qartë, e kuptoj. Mirsada, unë dua të të pyes po zemër. Ku po shkojmë sot te babi sot në burg? E dhimbshme. Po shkoj, ku ku e kam mundësi, shkoj. Kur s'e kam mundësi, nuk nuk shkoj. Për takimin. Të kuptoj. E dashur Mirsada, unë dua të të pyes, po. si kanë qenë këto dy vite për ty? Të tmerrshme. Shumë. Ti më the që të ardhurat i siguronte Shpëtimi, por sot? Sot një më njerëzit, po s'e kam mundësi. Po ti vetë nuk arrin dot të punosh? Jo, nuk jam gjendje me punu. Pse? Nuk jam mirë, jam e smur. Nga se vuan? Edhe burri im është shumë mirë, se unë jam probleme. Nga se vuan, Mirsada? Nuk jam mirë me kam, me duar, nuk, nuk më punojnë. A, ke probleme me gjymtyrët? Po. Të shkuara, më vjen ka shumë keq. Goja dhe vajza më ka lind me probleme. Oh, po vajza... Me, me dy kam, më ka lind këtu, e kam marrë 6 muaj, në spital ushtarak e kam çu, i kam, kam vu allçi për 6 muaj. Ka lindur me... Tash, edhe mesazh, mesazh janë bërë kështu tash më mirë është, me ecë e flet e krejt, a në rregull. Falë Zotit që është përmirësuar shëndeti i vajzës, në çfarë klase shkon? Gjashtën. Suksese. Goja, faleminderit. Ti jeton me mamin, je te shtëpia e Po, mamit. Besoj ajo të ndihmon më së shumti. Po, po, edhe edhe njerëzit që më mbijnë, domethënë, bi po, që më bëj diçka. Po njerëz, po njerëzit e Shpëtimit kujdesen për ty? Ë, kunata që rrin në Ulqin më shumë. Edhe ajo kujdeset për ju. Ajo më shumë po. E qartë ka nusen e vllait dhe Sigurisht, i vjen keq që shikon edhe mbesën në atë gjendje, por edhe të vllain që e ka në burg. E dashur Mirsada, por pse jeton te shtëpia e nënës? Pse nuk jeton te shtëpia e Shpëtimit atje ku ke jetuar? Nuk kam jetuar asnjëherë te shtëpia e Shpëtimit, se ai nuk ka pas shtëpi. Në fakt ajo për lezhët, po ai nuk ka pas shtëpi e kam marrë në shtëpi teme. Ai që kur je, që kur je njohur, që kur je dashuruar, që kur je martuar, ai ka ardhur ka jetuar në shtëpinë tënde. Po, unë jam martu shpejt, tre muaj kam nejt e fejume, atëherë më thënë jam martu. Sa vjeç ke qenë kur ke njohur Shpëtimin? 24. E, e ka qenë me dashuri kjo njohje apo me mblesëri? Jo, me mblesëri. Por as e kam njohur, as e kam ditë se kush është, veç më kanë bërë mblesëri e motra, edhe nusja dajsa e emja. Por ti pranove të martoheshe me Shpëtimin dhe ta merrje edhe në shtëpinë tënde. Po, po. Si ka qenë jetesa jote me Shpëtimin? Sa vite u bë që jeni bashkë? Sa vite martesë? Po, për zotin s'e maj edhe mend. Sa vjeç je ti sot? Sa vjeç je sot? 12 vjet, 12 vjet. Aty afër ke mamin? Po. Si quhet mami? Fatime. Mirë, do flas edhe me zonjën Fatime, se ia dëgjoj zërin që që flet. Ke 12 vite martesë. Si ka qenë jeta jote në këto 12 vite me Shpëtimin? Mirë, mirë, nuk kam vujt prej tij, s'kam vujt keq prej tij, ka qenë mirë, mirë ka qenë, s'ka qenë keq. Nuk kena pas asnjëherë konflikte, debate, asnjëherë, kam kalu mirë me te dhe prapë ishte ideja prapë të kaloj shumë mirë me te. Ti e dashuron dhe e do se është burri juaj dhe ai të do se të ka grua. Po. Dhe sigurisht që në Edhe në telefon flas për ditë me te në telefon, se më në telefon dhe flas për ditë me te. Dhe çfarë të thotë nga burgu? Mos i që thot ti thot, unë do të isha bo thot me lyp menç. Do isha bo thot i madh. Shyqyr thot që të kam thot ty thot, edhe vajzën thot. Se ti thot nuk je gruaja jeme, je motra jeme thot. Sigurisht që gjendja e tij psikologjike është e rënduar, të jesh i izoluar, të jesh në burg, të të heqin lirinë, pavarësisht se ai e ka shkelur ligjin dhe është dënuar për atë gjë, por e frikshme është të jesh pas hekurave. Dhe sigurisht që ai e vuan këtë gjë. Po, shumë. Por në të tilla kushte e dashur Mirsada, do e presësh të dali nga burgu. Shpresoj, nuk e di ç'me të thanë. Po unë e bëna denoncimin për atë që e ka bë. Vërtet ishte. Ti po e bën po e bën këtë denoncim dhe më vjen mirë që e denoncove këtë histori. Uroj që policia dhe uniformat blu të na monitorojnë dhe të marrin masa për denoncimin që ti bën, por nëse ai person do të dëgjonte, që jam e sigurt që do të dëgjojë, sepse sa vite ke që nuk e ke takuar? Dy vite që kur burri ra burri ra në burg. Çfarë do i thoshe nga ky live? Unë do t'i thosha, nëse e don jetën, t'i jep atë lek. Nëse nuk e don jetën, ai do zhduket nga faqja e dheut, ai s'jeton mo. Sa del burri prej burgut. Mirsada. Po. Çfarë do të thuash me këtë mesazh? Do t'i them që të pagun borxhin, po ndryshe ai nuk është i gjallë. Kështu më kanë thënë. Tash më gjatë, di që më thënë. Po pse ça mendon ti që kur dali burri nga burgu do marri hak te shoku? Po e ka bërë këtë punë, e ka bërë zezën. Na ka shkatërru jetën ne, si familje. Po mirë, Mirsada, ti e kupton që kjo është fatale? Ti mendon që burrin ta kesh gjithë jetën në burg? Jo. Atëherë, ç'është ky mesazh? Ti duhet t'i bësh thirrje atij personi të tregojë të vërtetën dhe të marrin dënimin e merituar kushdo që është implikuar në këtë në këtë trafikim droge. Dhe nuk ke pse i kërkon para. Po i kjo e ka kërku gjykata. Si ka kërkuar? Që më do të sa më shpejt. Si ka kërkuar gjykata pagoi lekët që punën që ai të bëri? Me pagu pra që për me, me liru, do të thënë me liru më shpejt, mos me majt katër vite. Jo, nuk është kështu, Mirsada, të lutem, nuk është kështu. Ndoshta po gabon dhe unë nuk dua që ti të gabosh në këtë live. Kështu më ka thënë burri, a din se unë s'po i qes për vete, po më ka thënë burri. Çfarë të ka thënë burri? Që duhet më pagu për me dal, me liru më shpejt. Pra, burri të ka thënë ty që ai person duhet të më pagojë. Se unë rashë në burg për fajin e tij. Po. Por nuk funksionon kështu. Por nuk funksionon kështu Mirsada. Se nëse ai të jep ato para, si do ta nxjerrësh burrin nga burgu ti? Më pagu për me ul dënimin, mos me po jo, majt po- katër vjet në burg. Po jo, po nuk ka, nuk ka të paguajmë ne dënimin, se po merremi ne me, me punë të pista, po u japim ca leke, po dalim nga burgu. Nuk funksionon kështu. Burri juaj është dënuar dhe do ta kryejë ato katër vite burg. Po, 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 të hallë edhe këtë me fut në burg. Se ka qenë dy vetë, nuk ka qenë vetëm burri jem, ka qenë dy vetë. Ai është më, ja ka lënë ti, faj. Po pra, ti mund të denoncosh dhe t'i bësh thirrje institucioneve, policisë, që nuk është vetëm burri im ai që mori pjesë në këtë lloj trafikimi droge, po ka dhe persona të tjerë dhe ti kërkon që të gjithë të ndalohen këta persona, por jo të kërkosh, më jepni para të nxjerr burrin nga burgu, se kjo nuk ka logjikë. Dhe mos ma përsërit më këtë mesazh sepse nuk është në favorin tënd. Ti e dëmton veten tënde me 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 këtë mesazh. Ai duhet pra që t'i kërkoj falje dhe ta. Ta pran, ta pranon gabimin që ka bo. Ça të mund të them tjetër? Mirë, mua më vjen mirë që ti tregove këtë histori, e denoncove, uroj që të merren masa, uroj dhe shpresoj që bashkëshorti juaj nga ana psikologjike të jetë më mirë për ta kaluar më lehtë këtë dënim, sepse ka bërë gjysmën e dënimit dhe ka dhe dy vite të tjera. Kështu që të uroj dhe ty shumë fat e dashur Marsida, ty dhe vajzës tënde sepse të besoj që vuan dhe nuk është e lehtë jetesa e vetme pa burrin në shtëpi. Shumë. Duket shpia bosh pa te. Të besoj. Të besoj dhe sinqerisht më vjen shumë keq. Ça të bëj tash Zoti e ka në dorë. Inshallah merren dhe masat për me nxjerr. Nuk e di ça të them. Por ditën e sotme në këtë live, përveç Mirsada Sulit, do të jetë edhe nëna e saj, zonja Fatime, e cila prej 12 viteve jeton me dhëndrin. Ajo nuk u bë dot kurrë nënë e një djali, solli në jetë vetëm Mirsadën dhe vendosi që kur e martoi të bijën ta merrte dhëndrin në shtëpi dhe e konsideron si djalë. Edhe ajo ditën e sotme në këtë live kërkon të denoncojë dhe të flasi për këtë histori, pasi është e prekur shpirtërisht me çfarë ka ndodhur në familjen e saj, kështu që e ftoj menjëherë zonjën Fatime. Zonja Fatime, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë? Faleminderit. Mua më vjen keq fakt për dhëndrin tuaj, se ti ke 12 vite që jeton me të dhe të është bërë si djali i shtëpisë. Ah, po, po, si djali i shtëpisë. Ai ka përfunduar pas hekurave se ka kryer Diçka të jashtëligjshme. Po, ka kenë tu punu, nuk e ka pas nevojshme me ba gja. E ka marrë në qafë këtë vajzë dhe atë vajzën tjetër. Unë jam me një pension të burrit, 100.000 lek. Llogarite se çfarë jetese kam, 50.000 lek pagoj dritat, 50.000 lek haj bukë. A del një muj 50.000 lek, e lek me i çu atje atje s'kena. E ça na ka nimu njerëzit, po ta gjithmonë nuk nimon ai tjetri, një herë, dy herë të nep. E qartë, e po, qartë. Po, a janë, janë gjatë 4 vjet. Unë e kuptoj që jetesa juaj është e vështirë. Me lë... Shumë e vështirë. Por ai e ka bërë atë gjë dhe do ta kryejë dënimin. Patjetër, patjetër. Nuk ka rrugë zgjidhje, ai e ka pranuar atë gjë. E ka pranu, e ka pranu, po. Që po. e ka gabuar, ka shkelur ligjin, është dënuar me 4 vite, do ta kryejë dënimin. Patjetër, patjetër. Ju Njashtu. Ju ju ka rënë barra më e rëndë tani, se duhet të kujdesesh dhe për mbesën dhe për vajzën që e ke të sëmurë. Po, a e kam, a s'e kam. Jo marr te vllau e kam vllanë poshtë që shet me një barake të vogël, i marr aty, i jap me hangër, pa hangër s'i la. E një kështu, jetesë e keqe i thoj pe pension 100.000 lek. Nuk del kërkun, jam vit e treta. E qartë, e kuptoj, por ju vetë e keni takuar dhëndrin në burg, keni shkuar e keni vizituar? Kam shku, Kam shku në fillim, a tash nuk munem se unë jam edhe sakate jam me patericë. Oh, kuptoj. E heci me zor, për zotin heci me zor, shpinë e kam si me thanë nalt kur ulem poshtë edhe unë e di e kur ngitem nalt. Nuk munem, nuk jam gjendje unë me shku, kjo shkon me vajzën e vet. E qartë. E qy, edhe, edhe nuk i çon gja, 25 mijë lekë i ban taksia që shkon prej këtu atje, pagon taksinë, shkon, rrin, vjen. Këtë radhë heri ka shku krejt bosh, se s'kena pas asistent të mi çu, me të thanë drejt. E dashur Fatime, duke ditur që po, ju, ju keni djalë apo të vetme vajzë keni Mirsadën? Një vajzë kam, s'kam as djalë as as vajzë tjetër, i këtë kam. E, ke të vetme Mirsadën? E vetme është, po. Prandaj dhëndrin e morët në shtëpi, e kuptova. Po, e morëm në shtëpi. Duke ditur që e konsideron si djalë, kur vajte e takove për herë të parë në burg, çfarë të tha, si u justifikua? Se ai vetë brenda vetes e dinte që kishte gabuar. Si t'u justifikua? E bana, e bana tha këtë gabim, nuk ka dashtë tash me ba këtë gabim. Se thash, unë kur kam pas burrin gjallë, nuk ka ni kjo shpi për asnjë një, një gja të keqe. E mu ma duk bombë kur këtë gja e morr me vesh. Por, e ka ba. Ishalla ta po del, që me tha. E qartë, ai do dali një ditë nga burgu, do dali se 4 vite është dënuar. Po, po, po. Por njer, më tha dhe Mirsada që dhe njerëzit e shpëtimit më ndihmojnë. Për zotin me Odet, ndihmojnë një herë, dy herë, tre herë, se s'ndihmojnë për herë. Vitet janë gjata, e mujt janë gjata. Edhe se se kena, i thot shoqes, hajde, apo vjen, apo vjen, apo vjen. Po, me qa ka me shku? Me pagu makinën e me shku me dur bosh, nuk shkohet. A shkohet? Ajo që, e qartë, e kuptoj, ajo që mua më vjen keq Fatime është që dhëndri juaj shpëtimi u përzie me shoqëri të keqe. Gjë të cilën nuk duhet ta kishte bërë, duke ditur që kishte krijuar një familje, kishte një vajzë për të rritur. Dhe ky është gabimi i tij. Po, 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 po. Ashtu është. Shoqëria e keqe të lë në rrugë dhe të merr më qafë. A s'bëhet fjalë. Ashtu është. Ashtu është. Por mbesa, çfarë të thotë? Ajo është më e pafajshmja. Ajo e shkreta dhe ajo ka le sakate me Odeta, me shkoj e kena shkollën prej këtu, e atje e kena larg e mezi hec fëmija nate kur shkon e kur vjen prej shkollet E ka një kamë që e ka si të shtremt, i ka me të shtremt. Oh, po, po, që kur ka lindur ka patur problem. Po, nuk, nuk ka shnosh ajo kamë gjallë. E, me kamë është i bret. Po, me eci. E ama, me ftoftësinë të anë ka ken, e kjo me kamë me dur, ato durt e saja kështu i ka. Me fjalë sakata në shpi. Dhe më dhimbsesh, sinqerisht, më vika shumë keq, edhe për Mirsadën dhe për ty dhe për mbesën. Po për Zotin nuk të rrej. Po, edhe Mirsada, edhe Mirsada, kur e ke lindur Mirsadën, ka lindur me probleme? Ja, kur e ka ba këtë vajzë, kësaj janë hap këto kokordhokt. Legeni. Ah, legeni si thohet. Po. Janë hap, edhe kjo hec keq, edhe durt i ka si të ngrime gishtat. Oh, po mjekët çfarë i kanë? I pa çarap nuk mundet mi la, vetëm me men. Pas, lindje, pas lindjes i ndodhi kjo gjë? Po. Dhe po. këtë gjë e ka trashëguar vajza e vogël, mbesa. Vajza ka lind dy fish me, me dy kamë këtu në gjoks, e njëjtën. Wow. Po, e mor, e morën masanej këtu në spital, ja vunë një, një kështu, që me thanë unë ty, një boçe, edhe ja hapën kamt. Mirë po kjo me dy kamë shtrem, të dy kamë shtrem. E kuptoj, e kuptoj. E kena çu, e kena çu në spital ushtarak, kur vite në shpi, i bite dy kamëve e hekte allçin. Në sekond, prap na çoshim. Krye javët në Tiranë, kam pas burrin gjallë. Kam kenë mirë me te se ai ka kenë punëtor e ka punu. E na e merrshim fëmijën e i bishim mrapa, se këto s'kishin bukë me hangër. E prap i ka met kama shtremt dhe i ka met shtremt. Asht kam lastike. Më vika keq. Më vika keq dhe i uroj shëndet mbesës. E dashur Fatime, po, dëshiron, dëshiron të përcjellësh një mesazh ditën e sotme, këtu në live me Odetën? Për gjithë problemet që të kanë rënë mbi supe? Ishalla bën Zoti mrekulli, E del shnosh, e del me mend. E, kjo e fundit është e bukur, se shëndosh do dali ai, po të dali me mend. Këtu e the bukur. Me mend jam thënë, ishalla me mend. E shkoj marrë mirë, edhe unë pak të lirohem, e të jetojmë jetesën e vet. Unë të, me thënë ti? Unë të uroj gjithë të mirat, të uroj jetë dhe shëndet dhe Faleminderit. Ju uroj me zemër që gjitha problemet të zgjidhen në familjen tuaj dhe të jetoni të lumtur. Për Zotin problemet tona me me këto që janë të liqtë që jena tre vetë nuk ka si mu zgjidhë Odeta kur s'ke pare nuk ke ku shkon kërkun. Nuk ke më shpirt, se me një pension nuk jetohet. E vërtet. Të besoj po, për këtë pjesë. Zoti bëftë mirë, se s'di ça me të thënë tjetër. Dhe u bëftë më e mira. Mirë, Fatime, të përshëndes, të përqafoj nga Tirana, ma përshëndet dhe, dhe Marsidën, ma përqafo dhe mbesën e vogël. Edhe ti, ishalla, mi ke me jetë ato fëmijë, ta pritë Zoti marë, ta një jetën tane. Faleminderit. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse edhe ju keni një histori për të denoncuar, kërkoni që zëri juaj të dëgjohet apo keni një eksperiencë të bukur për të ndarë, për të dhënë mesazhe frymëzuese, mos nguroni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite tashmë e kam kthyer traditë, ju e dini, jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër.